Organizata turistike e Ulqinit ka marrë pjesë në panairin e Pragës dhe të Beogradit. Panairi radhës është në Berlin. Prezantimet ishin të suksesshme. Kemi pasur takime të ngjeshura me përfaqësuesit e agjencive turistike dhe të turoperatorëve. Bashkëpunimi i mirë me organizatat lokale turistike ka rezultuar me pjesëmarrjen e përbashkët në këto panaire, kështu që OT-ja e Ulqinit ka marrë pjesë së bashku me organizatën turistike të Budves, Tivarit, Tivatit, Kotorit dhe të Hercegnovit, shprehet drejtori i organizatës turistike të Ulqinit, Minir Karamanaga. Me kënaqësi mund të themi që çehët tregojnë një interesim të madh për Ulqinin, sepse ato janë turistë me eksperiencë që janë posaçërisht të interesuar për natyrën dhe pushimin aktiv, siç është kitesurf në plazhin e Mall. Deri në fund të vitit 2013, Ulqinin e kanë vizituar 7.304 turistë nga Çekia, që kanë realizuar 51.080 fjetje, e kjo do të thotë 8% më tepër në krahasim me vitin 2012. Ndërkaq turistët nga Serbia përbëjnë 25% të strukturës së turistëve të huaj, ndërsa Ulqinin gjatë vitit 2013 e kanë vizituar 14.486 turistë nga ky vend, që kanë realizuar 119.009 fjetje, e që është 10% më tepër në krahasim me vitin e kaluar, shprehet Karamanaga. Ne posa jemi kthyer nga Beogradi, pra ky është një kohë e panaireve kur kur janë të gjithë ngjeshur dhe janë një pas një. Ne kemi qenë në Prag, pra dhe ashtu si edhe më herë në bashkëpunim të mirë me organizata tjera të Bregdetit dhe me organizata nacionale të turizmit. Ne kemi marrë pjesë në panairin e Pragës dhe të Beogradit, ku ne kemi pas një si edhe Malizi, por edhe ne si destinacion turistik, besojmë një prezantim të suksesshëm turistik. Pas kësaj në radhën e ka një prej panairi më i madh në botë, pra është bëhet fjalë për panairin ITB në Berlin, dhe ne kemi qenë edhe vjet prezent, do të jemi edhe këtë vit prezent pra në Berlin, bëhet fjalë për panairin më të madh në botë, ku është një paka shumë një ngjarje e rëndësishme në jetën e turizmit, dhe ne si organizatë turistike pra vazhdojmë aktivitetet në disa sfera, në disa drejtime, jemi duke bërë përgatitjet për manifestimet, po ashtu para përgatitjet për manifestimet të cilat do të bëhen në fillim të sezonit turistik, në saj pra të mundimeve që të zgjatojmë sezonin turistik. Organizata turistike e Ulqinit, siç ka paralajmëruar më herët, ka përgatitur të gjithë materialin e ri promovues në 3 gjuhë, i cili përfshin katalogun që mban emrin Udhëtimi i kapetanit Hektor, një ditë e jetësime, hartën e Rivierës së Ulqinit dhe hartën e qytetit të vjetër, Kartolina Bokmarkera, si dhe dhuratë e cila mban edhe DVD multimedial për Ulqinin. Atë shkathavi të ne kemi bërë prezantimin e materialeve të ri propaganduese, për të cileve disa janë pra këtu para jush. Bëhet fjalë për 2 harta turistike, një hartë turistike e cila përfshin Kalan dhe pjesën e qytetit, ku janë të përfshirë pra monumentet kulturistike në Kalab dhe rreth Kalas. Në anën tjetër bëhet, domethënë, për hartën të Rivierën e Ulqinit, bëhet fjalë për prodhime shumë cilësore. Jemi shumë të kënaqur me këto, për atë çka ka dalë prej shtypit. Ka dalë prej shtypit një broshurë prej afër 60 fletëve, pra në 3 gjuhë, një broshurë e cila jemi të bindur pas vitit 87, ku çka unë e përmend shpesh, nuk ka dalë diçka më kvalitative, më cilësore dhe më përmbledhëse për sa i përket materialeve promovuese. Unë momentalisht jam shumë i kënaqur me atë çka kemi punuar deri më tani për sa i përket këtyre materialeve, jemi duke punuar CD, bookmarkera, bloka të ndryshme për promovim të Ulqinit. Këto materiale do të shpërndahen edhe përveç se shpërndahen në panairet ku jemi ne prezent, ato do të përhapen, do të shpërndahen pra edhe në përpunktet informative të cilat edhe në këtë vit do të jenë 5 në vitin e kaluar, pra edhe musafirëve do t'i hapin një horit përhapin një horit për qytetin tonë, vlerat kulturore, pra dhe gjithë atë çka duhet të vizitojnë. Vërtetësisht se çdo
hartë turistike ka QR kodin dhe të cilin çdo turist mund vetëm ta skenoj dhe do të me anë të telefoneve pra Android dhe do të kenë në telefonin e vet të gjithë ato informata të cilat i duhen për ulqin. Ishit në panairin e Beogradit, sa janë të themi turistët nga Serbia të interesuar për destinacionin dhe keni ndonjë shifër sa kanë qenë vujtjet nga turistët nga Serbia vitin e kaluar në komunën Ulqin? Turistët nga Serbia, jo veç nga Serbia, por nga secili Republikë ish Jugosllavisë janë të rëndësishëm, secili treg ka vendin e vet, mirë po ngjarja në Beograd apo panairi në Beograd mund të themi se është një prej panaireve më të mëdha në region dhe është mirë të jesh prezent, është shumë keq që të mos ishim prezent dhe është vetëm pyetja se sa kena pas na rezultate pozitive dhe sa kemi pasur sukses në prezantim, kurse mos suksesi më i madh është që të mos jesh prezent. Pra, Ulqini është i njohur në ish Jugosllavi, në Beograd ne ka pas interesim posaçërisht për atë lloj turizmi të cilin në mënyrë tradicionale e intereson për Ulqin, pra më së tepër janë interesuar për pushimin aktiv dhe për atë çka janë duke ndodhur edhe çka jemi ne duke munduar si organizatë turistike të zhvillojmë është pra disa lloje apo disa drejtime në zhvillim të turizmit sportiv, ato janë kitesurfing, disa manifestime të cilat jemi ne duke i përkrahur dhe ndihmuar në organizimin e tyre, pra është Southern Soul Festival, pra dhe ne do të përkrahim atë manifestim. Në këtë vit ka pasur interesim edhe për këtë manifestim, ka pasur interesim edhe për mënyrë tradicionale, pra për bun, për atë, dhe kështu me radhë, dhe unë them se është mirë të jesh prezent në panaire, në prezentime të ndryshme, jo në këtë formë, por edhe në format të tjera të cilat mund të bënë me anë të emisioneve të ndryshme dhe me anë të anëve mënyrë të ndryshme të propagandimit të qytetit tonë si destinacion turistik. Në sajet e promovimit janë edhe çmimet të cilat do t'i prezentoni në për panaire të ndryshme. Ka këtu luhatje, si do t'jenë çmimet këtë sezon? Secili subjekt formon çmimet bazë të ofertës e kërkesës, dhe kjo është një ligj në ekonomi, çmimet formon bazë të ofertës e kërkesës, pra edhe në mënyrë në saj të secilit objekt apo secili hotel i ka kushtet e saja. Sipas kategorisë. Sipas kategorisë, Riviera e Ulqinit ka disa çmime, hoteli Mediteran ka disa çmime, hoteli Otrand ka nivel më të lartë, ka dhe çmime më të larta, mirë po unë jam i bindur se në krahasim në vitin e kaluar ato janë të ngjashme, mund të them pra me ato të viteve të kaluara. Besoj që nuk do të kenë luhatje në atë drejtim, besoj që edhe në çmimet në sektorin privat, në akomodimet private, do të jenë të ngjashme me ato të vitit të kaluar, kështu që edhe turistët nuk kanë nevojë të tremen çmimeve. Besoj që ne si destinacion, për sa i përket çmimeve edhe jashtë akomodimit, pra besoj që kemi çmime, mund të jemi konkurrent në treg, dhe besoj që në këtë drejtim nuk ka nevojë turistat të frigohen, nuk do të ketë, jemi bindur se nuk do të ketë rritje të çmimeve. Panairi i radhës do të jetë në Berlin.